Mes Letonisë së largët në veri dhe Shqipërisë po aq të vogël në juglindje, paralelet historike janë të mëdha. Po aq sforcot për liri, vetë dije dhe ndërgjegje kombëtare që kalojnë përmes të njëjtave sfida përmbjetesë. Romani i letonit Oswald Zebri si sapo përkthyer në Shqip në hijen e kodrës së gjelave e nis rrëfimin nga historitë njerëzore për të rrëfyer historinë e përgjakshme të një kombi që shpaloset edhe në flamur. Vetë Oswald ishte i gatshëm të do ndihmonte aty ku kishte pikpyetje. Por që përkthyer gjëra shumë Shqipëri aty brenda. Gjëra të njëjta forca që përplasëshin në përpjekjen në tentativën e fortë për të krijuar një shtet i pavarur. Ishin forcat që varëshin nga Rusia, ashtu si dikur Shqipëria varë nga Perandoria Otomane, dhe kishte ende forcat që nuk donin të shkëputeshin nga kjo dora e forte e Perandorisë më. Vrasja e 1000 mësuesve leton që do të ishin brezi i parë që do jepnin mësime në gjuhën mëm. Përplasjet e grupimeve të ndryshme, policia sekrete, tradhtit, miqësia e prishur e dy shokëve apo një raport nën e birë, hedhin dritë mbi vitin kur Letonia deshi të shkëputej nga cari e Perandoria Ruse. Letonia ka një kulturë miks, midis të aty gjen dhe Gjermaninë, gjen dhe Rusinë brenda, gjen dhe Skandinavinë. Ngjan shumë me Shqipërinë e viteve të pavarësisë apo edhe vitit 44. Në qoftë se një libër historie nuk do të ta lexonte asnjëri, nëpërmjet letërsisë ne marrim një informacion dhe marrim frymën e kohës, marrim momentet historike që vijnë nëpërmjet personazheve. Fituesi i çmimit evropian për letërsinë botimi është pjesë e një serie letone që hedh dritë mbi historinë. Promovimi u bë pranë qendrës Berk.